Që të thamë që qëndi për 2 plera, më, qa bëndi, më? Jënë të rezili, më. I e ku ajma bet, lere vesh e kënë rëvur, rirat, më të gjëna bëja. Po, po, të gjëj, të gjëj. Po, lere që më zidash për plera, ti. Për ordinerat. Qa më zidash? Që e jep qefin atërë? Të duhet, të jep dhe nej qaj. Po, pres mjekur. Që e që, vetëm rije jashtë e qëtësi. Më të gjona për jam? Më të gjona për jam, maj? Oke, po presë mi i kujtë. Po, alo. Hajde me më jashtë. Jam oke, i thashe. Rinë, mos rinë në shumë, të. Paske gjë pak, së me zemër. Po, me qërë pikë të, do të shenë në basë, po. Tu vetëm mos më kështë qërë qërë qërë. Po, skandal, kafshë rio, bur. Po, kafshë rinë, mor. A ishë në gjumë? Jo, më ja bënde rëtë rodullë vetë, shumë, bam, bam. Po, flisë, jam e jetë mirë dhe më erdi me dy tasa nga ato të kusive dhe që zjejmë. E disëm të rëmë. Dhe mi përplasje shumë afrë dhe jam të rëmë. Dhe mu dërdhuj, se isha të pi ujë edhe mua. Dhe mu trambi me thëmë drejtë, se u fiksu kësh Po, na e kanë shpif, mëse së them kohë tonë. Na e kanë shpif. Pashë po vinte dhe prapë mu dërdhuj. E kam vishim që më dhëmë, Romeo. E di. Dhe u tromba. E di, Marush, e di. Mos të thaj fare, se të asë ndodhë gjë fare. Po që janë këto lojra? Na e shpifa. Loj e dëshpëruar. Na e shpifa më për zotë. Janë dëshpëruar. Lëra të shpifura, në hapën barku. Që të sëndimë të të vetën të një, jam... Po jo me se shikoj të të qonë, jo vajzën. Për dy plera, qa bëndi? Ma, mos qajë, jo. Êshtë tremur, më. Nga, mos qajë, për këta. Êshtë tremur, më. Po si mbajtë të gjitha brënda tani, gjithmonë, hajtë, më. Shqyrë që më delë në një erë, në një gjotë. Shfryë. Mos qajë se do të apërdorë. Bam! Po bëm pip? Edhe u është tremë. Po, i ndodhë që cilin, më ka ndodhë edhe mu më mbëtë të një veshë. Traumë, është traumë. Më ka ndodhë me mbëtë. Traumë, është traumë. Pip! Më ka ndodhë edhe në shohu të temë, është diqa që në kalëtë. A, është prinë, është traumë e veshë që duke. Prandaj, atë po i se në më mbëtë. Po është tremë, kafshërirë e Në më dhjonë. Ja, ja.